Në kohën e digitalizimit, ku gjithçka është kthyer në kompjuterike, duket si kur kujtimet tona më të dashura, fotografia ka pasur ndryshimin më të madh. Kështu që jemi sot me Adem Reli, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për vizitën. Jemi këtu për diskutuar në lidhje me këtë ndryshim që ka pasur fotografia. Vlera që mund të jetë ulur, mund të jetë ngritur, këtë do të më shpjegosh ti më pas. Kujtimet apo vlerë që mund të ketë patur edhe vite më parë se si ka evoluar gjithçka. Duket sikur ditët e sotme është zëvendësuar pak. Jemi me zhvillimin e rrjeteve sociale, me zhvillimin e teknologjisë, gjithçka mbetet në një smartphone, mbetet në rrjete sociale dhe duket sikur është rrezikuar deri diku. Dhe gjithçka harrohet. Unë personalisht mendoj, duke qenë i fusë shërbim fotografik që prej vitit 1975, mendoj dhe se kam lënë në histori, në familjet shqiptare, ku unë kam punu. Fotografia është një histori me dritë, diçka që nuk vdes asnjëherë. Nëse diçka shifet në kompjuter, është si me pa një ekspozit që shef shumë piktura e njërën tjetër dhe mbas disa kohësh harrohen. Kujtohet vetëm një ose dy, fotografia kur printohet është arkivi familjes. Dhe kur futet në album, në çdo moment kushdo prej këtyne personave të familjes e hap dhe e shikon shpejt. Është histori. Është histori. Nëse do të përkushtohemi shumë të digitali, siç po përkushtohet rinia sot, që përmendimin tin, po bën një gabim shumë të madh se po humb arkivin e familjes, arkivin e vet. Fotografitë kur ruhen në kompjuter, nuk e din gjithë njerëzit e familjes se ku është rrujt fotografia. Pra, babat nuk di se ku e ka rrujt djali, vajza, në një tjetën, gjitha në sjeltës nuk din se që është bërë dhe humin. Unë do t'i rekomendojshat se cilit prej njerëzve që kanë një aparat celular në dorë, përjashtu ata që kanë aparatet fotografike, se janë profesionistë dhe din t'i japin informacion njerëzit ashtu si kurse për japon të shi, ato që kanë një celular në dorë, çdo fotografi që mund bëjnë është mirë ta kontrollojnë. Dhe ato që mendojnë që duhet me i rujt për familjen, për arkivin e familjes, mund t'i printojnë. Sot ka arë një dit që kosta e fotografisë është shumë e vogël në raport me të ardhurat. Zgjedhja e fotografisë është shumë e madhe në raport me të shkumen. Kur vite për para fotografia fotografohej me imazhi merej me film, ishe i detyru që ta lajshe filmin, ta zhvilloshe, ti printojshe fotografit, edhe ato që nuk të ishe në pun do t'i grise. Sot nuk griset me fotografi. Sot është opcioni mëj mirë për t'i pa në kompjuter, në celular, bën për zgjedhjen atyre fotografive dhe i printo. Nëse në një familje do printohen 10 fotografi në muj, do të mbetet një arkiv jashtëzakonisht i mirë që është i barabartë me 120 copë fotografi. Dhe duke menu që po të printohet fotografia me çmimin e tregut, sot shkojnë 4200 lekë të vjetra, 4200 lekë të reja në vit. Në raport me rrogat e sotshme është një kosto shumë e vogël për çka mund të mbetet në familje. Duke llogaritur që është kosto vjetore dhe është një lloj shpenzimi që bëhet për të patur ato kujtime në vazhdimsi dhe për të ruajtur një lloj traditë, le të themi që e kanë patur dhe familjet të paktën brezat. Un flas për veten time, kam fotografi shumë të bukura familjare. Dhe më pëlqen që her pas here ti rikthem dhe të njoh gjyshet e mi, të njoh prindit e mi më mirë sepse janë pikërisht fotografi që na ndihmojnë. Sado që mund na ndihmojnë prindit na mundojnë të na vizualizojnë çdo gjë që mund të ketë ndodhur me ta, fotografia ajo që të vjen më e qartë dhe afër. Po dua të di nëse ka një lloj diference të brezave në ditët e sotme. Vin më tepër të rinj për të printuar fotografi apo mosha pak më të mëdha? Kjo është një pyetje dhe bisedë shumë e mirë për të zhvilluar. Unë jam e bindur që prindët tuaj, gjyshi juaj ka fotografi në studio më shumë se sa ju. Këto janë kujtimet më të mira që mund t'i lejë një familje, fotografitë në studio se personalizohet dhe personalizohet imazhi i gjithë familjes në vazhdimsi. Në këtë kuadër, nipi, stërnipi do të njohin gjyshin, din historinë e gjyshit, do të kujtohen nëpërmjet fotografisë se çfarë punë ka bërë gjyshi, si ka ardhur puna që familjet tona janë sot në këtë nivel intelektual, në këtë nivel ekonomik, gjithë ato gjonat. Pra duhet patjetër që secili prej nesh të bëj herë mas here, jo javë për javë, jo muaj për muaj, ndoshta jo vit për vit, fotografi në studio. Ju nuk keni fotografi në studio sa që kanë prindët tuaj. Ju kënaqeni kur shihni fotografi të prindëve. Dhe thu, po, pse s'po bëhem marr për me bëj fotografi në studio? Kjo është se teknologjia
ju ka mundu, ju ka imponu, atë që ka menu, ai që ka bo celularin, që ka bo imazhin digital për të fitu për vete. Ndërkohë, kur familjet po humin, shumë kohë përpara printoheshin shumë fotografi, sot nuk po printohen më. Shumë kohë përpara u bëshin shumë fotografi në studio, sot nuk po bëhen më. Ajo që unë do t'ju rekomendojsha, ju moshës së re, që ti merrni printot, ti bëni një ofertë dhe nuk do të keni asnjëherë kundërshtim për të bërë fotografi në studio. Ato që janë print me fëmijë të vegjël duhet të bëjnë patjetër fotografi në studio për fëmijët. Qoftë edhe një herë në 6 muaj, qoftë edhe një herë në vit. Nuk duhet të gënjehen ose të pëlqej për momentin një aktivitet në një studio fotografike për me bërë mrena ditës 100-200 fotografi. Qoftë edhe 10 shkrepje janë shumë. Mendoj që secili prej printëve që ka fëmijë të vegjël duhet t'i bëj në fotografi fëmijëve një herë në muaj, një herë në 2 muaj në studio dhe pagu shumë pak pare në raport me atë që do të paguaj për një herë që do të shkojnë në studio për me bën një set. Fëmia atë ditë është me një imazh, me një gjendje. Nuk ka shans kurrë kurrës fëmia që të durojë më shumë se 3-4 minuta për të fotografuar në studio. Po të shkojë për me bën një set më do të rrinë një orë e gjysmë do të presi aty. Dhe është shumë e vështirë. Pra, duhet pa tjetër që ne ti rikthejmë dhe i herë asaj që kanë botë parët tonë për fotografinë. A që më tepër që Shqipëri ka pas fotografi, ka pas mjeshtra shumë të mirë, duke fillu ke Marubi dhe duke Maru ke këto që janë sot. Që ka studio shumë të mirë, që profesionist shumë të mirë, dhe që lejnë imazhe shumë të mirë, kujtime shumë të mirë. Pa dashur të humbë asnjë lloj vlere qoftë edhe nga zhvillimi që ka teknologjia sot, sepse realisht na lehtëson në një pjesë të mirë përditshmërisë, por aq është përditshmëria dhe në fund ditës kujtimin mbetet. Dhe fotografia për mendimin tim ka më tepër një vlerë emocionale sesa vlerë monetare, vlerë qoftë edhe fizike le të themi. Kështu që ajo mbart emocionet e saj dhe duhet që her pas here të kemi printime të fotografive, qoftë ato që realizojmë vetëm me telefonin ton, qoftë edhe ato akoma më të bukura duke krijuar një portret familjar në studio me prindrit, me fëmijët e gjithë secilit. Ajo që duhet të pyesja unë është se si funksionon tani me fotografinë e printuar. Është interesante të bërit një album me fotot printuara dhurat? Është shumë e thjeshtë. Mjaft që njerëzit të mendojnë për dhuratën. Një album sot i thjeshtë fare, që kushto shumë lirë, me vlera të papërfillshme në raport me dhuratën që jepni, mund të realizohet brenda 4 orëve. Maksimumit për të nesër. Dhe një dhuratë e shpejtë. Një dhuratë e shpejtë, shumë e shpejtë dhe kujtime shumë të mira. Në një album mund të futen kur shkohet për një që çohet si dhuratë, jo vetëm fotografitë e personit vetë që ka datinën, po fotografia edhe me grupin e shoqërisë dhe të miqësisë që ia dhuratë album. Janë kujtime shumë të mira, gjëra që realizohen shumë shpejt. Janë kthyer në trend tashmë, sidomos kur ka ditë lindje ose për vjetor, realizojnë ato fotografitë që shërbejnë edhe si dekor, jo vetëm si një dhuratë në vete, një album me të gjithë kujtimet bashkë. Është shumë mirë. Problemi që ndodh dhe përgatitja psikologjike e njerëzve për të bërë këtë dhuratë. Është shumë mirë që të mendojnë një ditë, dy ditë, tre ditë përpara për të bërë diçka që të lënë diçka të mirë, mos e lënë për minutin e fundit. Minutin e fundit do të bëjnë diçka standard që nuk e ka vlerën e kujtimit dhe të papersonalizuar. Duhet një farë kohë që të jo vetëm seleksionojnë foto, po të bëhet një dhuratë personalizuar për individin që çohet. Vetëm atëherë ka vlerën reale fotografia. Në të kundërt, pse ato do të jenë diçka rutinë për albumin që bëhet fjalë. Duke parë këto ndryshime që ndodhin në kohë, duke qenë se fotografia e printuar duket sikur është pak më e rrallë në ditët e sotme, sesa ajo që qëndron në telefona apo në kompjutera. Si funksionon me bizneset të cilat operojnë në këtë fushë? Ka patur një alternim dhe këtu, për shumë funksionon fotografia e stampuar në për objekte, në për kanavaca? Sa herë del një virus, del edhe antivirusi. Në këtë kuadër, profesionistët e vërtet, ato që kanë dëshirë me punu, me jetu, me lënë kujtimet mira, janë të lidhë me informacionin që meret në përmjet internetit, me produktet e reja që dalin dhe realizohen shumë gjëra. Mund të realizohet fotografia në kanavat, se trajtume me filtra që të duket si piktur, realizohet në përgota, në përbluze, të personalizume për eventet të ndryshme,
mund të realizohet në dru, në të gjitha format e mundshme realizohet. Teknologjia ka bërë gjitha këto, mjaft që njerëzit të kenë dëshirë me marrë informacione dhe me bërë diçka që të metet kujtim shumë mirë. Dhe të jenë kreativ mbi të gjitha, të shpërndajnë fantazinë e tyre dhe të bëjnë gjithçka. Sot kushdo mund të kërkojë çfarë të detë. Teknologjia ti mund sot të gjitha, do në kompjuterit ti bë të gjitha gjonat dhe aplikimi është i mundshëm në të gjitha format, duke përfshirë nga xhami, nga druni, nga kanavaca, nga materiale nga më të ndryshme. Mjafton duash të kesh një kujtim të mirë për veçan. Të lesh të jetë një kujtim të mirë dhe të mendosh për atë kujtim, për atë kujtim, për çdo gjë është me paramendim, jo e rastësishme. Të rastësishme janë vetëm shkapjet që mund të realizohet aty. I bëjmë një thirrje të gjithë atyre që dëshirojnë të ruajnë kujtimet e familjes tyre, të krijojnë një album të bukur i cili do të shërbejë ndër vite për breza me radhë për të njohur edhe rrënjëse nga ne vim. Kështu që kjo është mënyra më e mirë për ta bërë këtë gjë të mundur, një fotografi. Faleminderit zotë Eden. Faleminderit edhe për ju. Ishte shumë kënaqësi. Kënaqësi edhe për ne. Mersi në punë dhe ju lutem, ju lutem, ju lutem gjithë teleshikuesve të Top Channel-it në këtë moment mos neglizhoni për të lënë arkiv të mirë për familjen. Do t'ju kujtojnë gjithmonë për të mirë dhe nëse nuk do ta bëni, do të thonë çfarë bën të parët tan. Faleminderit. Fotografi vjen nga greqishtja prej fjalës dritë dhe panel, që së bashku krijon kuptimin vizatim në dritë. Fotografia është teknika e regjistrimit dhe gjenerimit të imazheve permanente, duke kapur dhe rezervuar stimuj fizik të një shtrese materiali fotosintetik. Kjo përfshin regjistrimin e dritës së reflektuar nga një objekt në një material të ndjeshëm nëpërmjet një ekspozimi me një kohë të caktuar. Ky proces mund të kryhet mekanikisht, kimikisht ose në mënyrë digjitale nëpërmjet objektit të njohur si aparati fotografik. Aparati fotografik është mjeti që formon një imazh duke transferuar atë në një film fotografik ose në një kartë memorie. Pas proceseve të larjes e stampimit, prodhohet një imazh përmbajtje të cilit zakonisht është e saktë dhe e kompozuar bukur. Dy francezët, Nisifor Njes dhe Louis Daguerre, merren si zbuluesit e fotografisë. Ata zhvilluan teknikën e parë dhe procesin kimik i cili mundësonte ruajtjen e pamjeve. Francezi Joseph Nisifor Njes merret si njeriu i parë i cili krijoi foton me shtresë të ndjeshme nga drita. Por ato nuk ishin të rezistueshme ndaj dritës. Prisheshin pas një kohe të shkurtër. Vetëm në 1826-ën Nis ja arriti që të mbaroj foton e parë të rezistueshme. Një fotografi e vetme e marrë në një studio portretesh kushtonte rreth $1000. Fotografët inkurajonin kimistët që të përmirësonin procesin në mënyrë që të mbanin disa kopje një herësh. Në 1884, George Eastman zhvilloi një gjel të thatë në letër ose filmin, i cili zëvendësoi pllakën fotografike, gjë e cila nuk e detyronte më fotografin të mbante kuti me pllaka dhe element të rrezikshëm kimik rreth e rrotull vetes. Në korrik të 1888-s, Eastman nxori në treg aparatin fotografik me sloganin: "Ju shtypni butonin, ne bëjmë të tjerat." Tani çdo kush mund të bënte një fotografi, e cila u bë aksesueshme në masë në 1901-shin me hyrje në treg të një aparati për fëmijë dhe një aparati për femra i cili vinte i shoqëruar me një buzëkuq. Rritja e famës së fotografisë ka ecur në mënyrë paralele me rritjen e famës së telefonisë. Në SBA, përqindja e familjeve me një aparat dhe telefon ishte rreth 1-2%, përkatësisht në 1890-ën, 44% dhe 35% në 1938-ën, dhe 94% për të dyja në 1995-ën. Celularët tani përfshin një aparat digital brenda.